Sa e gjatë, more? Ah. Shka hik unë me këta hekra? O Zot, farë mashkulli romantik, që më shej pas ka ble grus të vetë. Që ma e gjytërimi jem sen, as nuk më thirë, as kur nuk më blejnë. Lije që së më thirë, më vetë, a i ke çu fëmin shkollë, a i ke kry punt, po dhe kur një dhuratë s'ma bo një befasi. Edhe si të vje pi, pi punës, si tuli të. Magi, 13, 15, Liberi, Luga, Kanalli. O Zot, që mag, sa ma parë heqë pitina. Dha dit ma mirë ka konë mos mi shnu 10 pi aurit milion se që njoftova me ta. U shitova me ta. Që më shka i pas ka blej, o Zot, që po e lumë të që sa mirë i folka. A edhe kur të vjes dhe me fol, gjam ata, bam ata, bam ata. O Zot, magi ma mi mos jetë me ta. Pa lëku është, ajo mu më rren, që do të në shtatë, kështë po shkojmë punë, e kur dje pi punës kështë po lëvë, a sen ty bën bof, sen dy lidhje, si ko as me bager, as me punë, kur dje këtë, kështë jam lëvë, magi, jam lëvë sa të punu. A në fakt, ajo të më tradhtu me tjera, të shku në Snap me tjera, të thonë, hajde ku po dalëm. Oj, Magbule, pse u shitove me to? Po martu të më njëri me haqifin. Po veçone e martu me to. Se kërkosh nuk e kish marrë heq. Më të ish nda pitina. Ka më rajke më dëkë super mashkull dhe me shku me tjera. Qu Magbule, heqë piti. Ah. Hasan, 17-qin. Që i du po? 17-qin qenë. Gjithi rem. Që ashtu, ngë mirë. Ku e gjithi që ta është mu prishni. A me që të donë, Hasan? Ma shpejt, mërë? A, gjithë rem, gjithë rem, gjithë rem, të kam ta thi kryt. Bere Magbule, haqifit masaj, kur s'ti në telefon, pa e thirrën e. Ku e lash me një telefon? A kush është që tash? Magbulja, e s'mër bojë. Në gojlet e mija, ti të më thirë, pytje pa lidhje më bën. Nale, bir, nale. Nale, se në e pec lora, se di që i me tjera. E s'mon, është garant ka shku në gjakuzi me dy femna. E rreti Magbule të bani punë të këqërja fëmijën atina. O, ai se meriton as fëmijët m'ja këqyrë. E se doni. Oh. He, Magbule? Alo, Haqef. Ku je? Jam të punu. Të punu, a? A më don? O, i të mi që kërë një rrata dhe jam të ninu. Doj, i! Që më hali. O, e di që së më don, po zi që kam jena me ty se. Pale ka ka shku kjo me tjera të fole, mu më thët jam të punu. O, so kjo i punës, ja. Ata të punës janë tjerë. Kjo kishe po shkaj po punoj. Po dy lidhje me punë si kom. O, veç më së marrë shkorë në shpi. Këfarë, o Zot ami golet e grave. Ama që që kish, Hasan? Hiç s'ja do të hiç. Pse kush është Haqifi më që m'ja bone si fyrin? E m'ja la teshat? Pse shakaj më shumë sone? A jam unë e gruja ti a shërbëtorja? E i, në t'i banë mëre vetë. Edhe me ty jam, këtë fjalë të mirit i thonë, të zndroj kurrë. Haqifit më që m'ja bë bukën. Hej, pse s'qët vetë? Kam ka, dur ka, këtë i ka. Syt i ka, çka do në të banë. Ej, s'po manin bile. Dhe i ku në shërbëtorët e tyve. Ai dur ka, po i ka smi pas dy të majta. Sen s'është gjendje një gotuj me pi për veti. Si djevel ba Luga, Bageri, Kanalli, Liberi, Çelësi, 13, 15, sen hajrë piti s'ka. Ai është si më ka njeri madh. Sen bes ka sen, heq, bash sen. Budall që jam martu me ta, se s'di. Një herë u martova, një herë u pusova. Tash të thire për në telefon. Qëra pet, qëra, qëra. Du me mit vejan. He, Magi? A më don? O, du, mër, du, qysh nuk du, du, po jam të punu. A më don mu, a bagerin? O, qysh mër, o, bageri më sjell pare, ti veç më harxhon pare, qysh? Që që, bagerin. Normal që bagerin e du ma shumë. O, hup! Ku, ku për mu? Jo qyqe, ai bageri o hekër, ato e blin apet, po grusë së në Ma mirë ngrej diçka në televizor, se këta janë njerëz të meçëm, e na katunarë, lëpa, dhia, cjopi, magari, kali, na zine të tërsen. Me që të sane, e këta mësojnë e sen. Mësojnë e sen të ri. Gosh. Qëra apet kjo? O, zot amaturimin, o, Allah shtë amaturimin. He, ma këvë Unë e kam fajti që të duraj. O, ku ku për mu shen të ik me ty. Qysh bërë romantiko na? Ku je? O, jam nër bager të punu këtë ule jam, ik. Mos më thirr. Ku je? Të punu më jam, ku, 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 ku kam e shku une? O, sot vinë shfy, o, kryt kam të nuk. O, zot amaturimin, o, zot amaturimin e ta. E du fort bagirin, ma shumë se grun në shpi. Se, kur të më shkon erva, veç e nali gazin, ose e shymi krejt. A gruës, llapa llapa s'më pja nali gyjen me kup. Po ka njëherë edhe ky po di mu prish. Në telashet mija bash në zyrë ma të madhe që kur të më thirrë Magi, zemër, a më kishe dash me kon bager? Oh, më vjen që keq, me të jam shumë askri, kap, kap, me guxu, apo ti. Këtu jam ish llafe. Enreqa, a që fe mjeshtër. Bravo. O, o, ja, o, këtë Magi ka fuet. Krejta, e di mu më shku nerva, që edhe këto ndërhy. O, kry. Hasan, mblidhi alitet se hica, s'punoj mo. Knej gruja të llomotit, knej bageri, knej zhigi, Ramazani, kejt u kanë mbledhë. Magi, e Magi bule shpirt? Ku je? Sha? Ti që 10 minuta ke pas më konë shpi, ora 5 e 10. 10 minuta e manua? Po dhe, e ku kum shku? Mas tjera. Po, s'ki faj. Makbule! Dhe i sa i lajta durt, i lajta syt, se kesh nër bager, mu ka prish bageri. Shka, s'nin ti për bagera. Makbule! Që ta shem të të kallzen aty. Haj! Me një herë në shpi, du më të pas. Manoli. Ah, që, oh, shka ti pini surra met, u martu. Rresingle burr, rahat, dalshe ku kur du, ku kitisht, me kan kitisht. Tash llapa, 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 durej ke këtë sene. Edhe me rrej s'po guxoj. Po baju në e ka sus të rrej, unë s'po guxoj as me prek. E, mëra qef. Qështo ti pini surra met, u martuve. Se një herë kone urt, para se mu martu, ku zori si unike, e që, që, që ka të thejsha, ore mu ngajke. Si t'ja martu? Ta opi loqin, lapa, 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 po do të kanjerë mi mshil vesht. Kishe s'peni. Hitë se nalë gëjnë, që, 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 që. Tash ka me hek besoj, jam vanu 10 minuta, që tash tash ka me hek. Po si të kjeri ma shpejt më rrimë këu. E, detyrimi. Bash haram, mos. Magi, qa bone? A u ludhe? Allah, unë jam ludhë fort sot. Ti u ludhe, fort lodhe, mëre ti. Qa ki bo për iftar? Pse unë me bo iftar, a? Se kush me bo? Shqipta që i mollën shqiptura. Që mërë bëne? Ja nise, a? Magi, mas iftarit të lofe, se fort nerva më shkan. Qu pra gjomi do të isha ti të lona? Pse unë mi gjetë ishat? Kam ki, dur ki, sy ki, e din ku i ki, që merri? E kush kam me gjithë Maguli? Ti gjonë që të që po shkruan? Pse unë? Qa po ta që i mollën me tyje? Maguli të ditën punë kesh? Po shkam interese mu ti ku je kanë? Ti si kanë punë, je kanë për gjakuza, në për sene, për pune, hajde hec. He, zoti ti nguft lofë dhe të Po Maguli në punë jam kanë jam njerëz të ditën të punu. S'po më intereson ku je kanë, tek e shka. Qu, ban iftar, gjoj të ishat, larg për me je. Hajde. Mos pas kam ushti dikush. Kqy, kqy, kqy. Që ka kanë të kqyrë këtë kolubin? Po dhe që tash na si kina di që kina drejtet e barabarta. Na keni shkelt nive grave, po jo mo. Njëjti kena drejtat. Ti në punë, unë në punë. Ti me gatu, unë me gatu. Ti mas fmive, unë mas fmive. Sen tjetër ma shumë. A ti dha gjijën e fmive? Pse? Tot janë, mos janë të met. S'ti kumprone. O, i Makbule. Mos mi nga këto, se këta degenerem janë, ai Jo, Makbule. s'janë degenerem, po fix drejtat e grave. S'ka din ti ti katunar, ti e di veç dhija, lopa, kali, të mene tone, s'ka tjetër sen. Pa, a je tu desh me punu Majgule? Po, du me punu. A je tu desh me punu? Po. Nesër, që në 7 e gjysë, e kam një surprizë për ty. Jo në 7 e gjysë, po magi qëtë në 5. Edhe pa alarm, jo sikur ti alarmin që e len fishllën të veshi. Shihemi nesër, Majgule. Shihemi. Tongs. Ti po ma kallzon mu punën tënde. Disa punon ti. Ata që punojnë janë tjerë, hajt hec. More më duket e pat një surprizë. Më duket dhe kam që ndejti. E mage, bos duket apet në dorë së të rëta kuqe. Qef, kujtë më që të surpriza? Au, Magbule, farë surprize ta kom bo. Ki me lujt kejt kur ta posh, oh my god, ki me bo. O, si ti romantik, pishe dhe filma, burrat e vetë grave farë surpriza pjev bojnë. Po, dhe, unë jam romantik, Magbule, po thellë në zemër jam, a vëdi? Ti kërkas i Pej sudit, full romantik kam u bo, 4K romantik kam u bo. Shet? Na, që Po, fa. Magbule, po. Mhm, Faleminderit. Se s'po ma den mua, që po del me tjera, po s'po, s'po shkon në punë, po, po me në për tjera. Që fa po të kujtohet që këve? A, mos e kujtu, shak. Unë ti ru dhit, ti ti ru lypt. S'po jena njoftu, mos e njoftu, shak. Edhe këtë, atë kujtohet flokët këtë blon që të mi ka pas. Po, po, të kom bo njëre, Magbule, si që të dhitë që i rushe ti e kom. Zahar pas ke më që të frizer ka qef. Po, po, që që të frizer, ka për thaje, për tesha, shopping, gjë, s'ka më të nalë. Faleminderit ha qef. O ti je romantik po ka njerë, po gufna be, pa e të praj. Po, po, ape, devele Magbule. Ani më si merë ti këtë nga dvetit ba qef? Jo, më shfar, jo, më shuj, Magbule. Si jam asi më moshkëlli. Jo, ha qef, ti je moshkull romantik. Po, jam, pej sudit kam më po Magbule. O faleminderit ha qef. Pse një me ha qef pra më bërtite? Po, ku mos më bërtit Magbule, ku, haj, qysh. Unë në bager, ti ma veç a dhe bager në mu, qysh. Ani dhe se e di që s'më dan, e di. E ke pa burrat e tjerë grave, për det me surpriza, për det me lule, e shkojnë se herë pi punës të shtëpia, ti heq, veç bërtet, Ti shëllë në çiftet e tjera të që mirë. Unë me ty shëllë dy vjetë martes, një ditë lumtë nuk e kam, një ditë lumtë, vish llapa, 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 llapa. Ti dzeta, vish me argju porët, vish me argju porët. Më bë njëri, dhe në të më bë njëherë njëri. Njëri? Dikur janë njoftu që jam kanë fluk para zot zot Po, s'ta kujtoj e bre ma mirë, ma mirë më s'ta Po, kujtoj. po, Magbule. Dhe ata kere çiftet me atë rrugën, po nuk e shprehin, nuk kallzojnë sikur te që kallzon. Po, a ti e shprej, kështu, e ti e shprej, nuk, du më rrugë edhe këri. Po, Për i me, ha? pse? Pse s'bën rahat, një herë me thonë talja burrin tem rahat, pse, pse s'më le rahat? Unë pi dashnisë të madhe, pi xhelozisë të madhe, thirrit ves ku jam do Po. në shka jetu bë. Po, Çka ta haqe? qysh, Far pyetje është ajo bageri, bageri, a- a- më konën e bager, tha dhe jam dënë, qysh, far pyetje është Ah, ajo? në ta që pi dashnisë. Far dashni edhe e Magbule kupe, do ma prishë Ramazanin, pse jam të një nupi ti e Magbule? Jo, ka dal, tranquilo. Bageri, bager, ti, njëri! O, e di ba që s'm don e di. Hajt, tranquilo. O, që tash ki më mdesht, që tash ki më mdesht. Për Edhe ka më që ta. desht, edhe ka më desht, që tash. Me po, që tash. Far surprize më re paska mend se po pres më shku. Jo, Ai na di. bregoti Po, atë. po, që që ka ti mbret, ka ti mbret, Magbule. Mend se po Ah, pres me po. po surprizën. Po, ka të shumë. Veç që do të thojnë ashtë të pengujnë, Magbule. Jo, vëlla, që fitë s'më pëngëj, mos tani. Heq, a? Heq. Hajde. Pa problem. Këtë punë të shtëpisë me çdo thoj pi bëj. Heq, mos tarin Magbule, me çto kemi po. Ki mu knaq, Magbule, ki mu knaq. O, faleminderit, Haqef. Një me, Haqef mos e ro tema edhe ma shumë bagerin a mue. Oj, Magbule, mo po zotin, mo. Mo, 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 se jam një nushë. Përgjegjo, Haqef, përgjegjo, hajde. Magbule, jam një nushë, po ma prish Ramazanin. Le këto llafe pa. Hajde, bra, Haqef, përgjegjo. Magbule, bageri më bje pore, ti më harxha pore. Haj, tash Magbule, llogarit, cilin pe du ma shumë. E di be që edhe bageri ma shumë se mos më donë, po nejse, hajde, unë s'di po të vës punë. E Magbule, du, po ai është hekër, ti ty du në mënyra tjera, ti Magbule. O, me nëzë për pres më shku me po qa surprizë, bre, Haqef. O, po, po, kime, po, kime lujt kejt, Magbule, kur ta thosh. O, e di që je romantik, Haqef, po ka njerë për të proj, po nejse. Po, po, Mos po. mos e ba që për këmove. Ja, ma shfarë ty, më të më zonë për më të farë. Një me se ti po del, unë gjithë ditën të nëjë të shpe. Po, po dalë më në punë, Magbule, ku ka me dalë? Po më parasysh po del. Unë që të në shpe me fëmi, me ro, fshi, lojsh për lojtë, po del. Po dhe, po ti drejtat e para para ta pitan, s'tash ti kam të quaj aty çashtu njëjtë. Çe, çe Magbule, çe. Po ki mu bo rahat, s'mos tani. Ki mu lut Magbule, ki mu lut, ki me thonë, a qef këthem qysh jam kon. Jo, bese s'kam. Se pri du bara, drejtat e barabarta dhone. A qef, a më rrëtën bre ma? Po, po, që e vishë edhe pak që të ma. A ma ki po me kurdela? Po, me kurdel ma gulli edhe me shirit, ki me kra me ku shiritin, ki mu këno. Për me qef, Që ma gulli, që më rrëtën, më rrëtën, që më rrëtën ma gulli. Që ma gulli këtë kom pru. A qef, a më ke pru ku punon ti këto, a? A, Që i kam qef bagirat. i ki qef, valloj, sa shkemi po sa le ma shumë qef. Hajde ma gulli, shdrep. Hajde Magi, që ku të kum pru? Ki shurdhu të ditën që pesit një, drejta e barabarta, drejta e barabarta, a do më du me punu, do me punu. Që ma Unë gulli? dhe qef shka ki ti ma shumë sone. Po që ma gulli graj, bagire. Shka kina na gra që si që na punë të juve. Ane, hajde ma gulli, kape kacin këllicën, edhe ki me mush, ki me qu një 200 metra ma larg. A më i kam thajt në prishën. A thajt, e kam, a që i fi zgjidhje? Ti marr daunat, ti cëptej ke thajt, s'kër mua, për mishe. Kejt thajt shtrem ti kam, kejt durt, kejt i kam ushën. Kape kacien, Hasan, kacien! Që ma gulli? Se mërë që kam unë që se mushi këllicën. Moshe ma gulli, moshe. Po në lejt mëre, e mushi këllicën e derdhe dhe hajt. Po më re lejt është. Isha ke thonë që. U knoqa, u knoqa. A magi, që ditë e kum prit. Më të po ty të punu e une... Ish me këshyrë. Shumë mirë atë që ku ke kanë të knarë si këto? Qysh jo? Që to starë në shpi. Hajde ma gulli, hajde, moshe, moshe, moshe. Se për di mi këshyrë aty emisionet drejtat e barabarta. E ma gulli, s'po mundesh a? Moj, moj, ha qef. Mundesh, mundesh, të furdi ma gulli. Aty po ju degjenerojnë ato emisionet. Kas për këtin. Të në ditën për këshyrë qasi. Të më nej shtrit, Që edhe në punë të tua pi baj, pse? për qysh jo. Që i të bëti më shumë? Jo, kur gjaj, ti s'ka më të këshyrë sot. Që? Moshe, moshe, hajde ma gulli. Ha, një njerëz më duket. Jo, ha qef heq. Heqa? Ku me qu këto? Që të ngatë kime që një 200 metra ma nej ma gulli. Ku mëre? Qasht. E, ma gulli. Dragu je valloj, na, që që. Qasht. Mu këna zemra bre, kur pesho magin të punu. Se ajo kënaq ke para televizorit tën ditën të nejt, unë e kënu tu, tu bo këtë ule, këtë tu punu me kallamaz. E që tash në ka pesho, që që... Upa, oj, di që qoj ka këllicën. A, edhe 10 vjet ka me jetu ma shumë. I shasëm këqyra qifi, se boll punë e rënë kuka. Valla e kam një gru të zëjën që. A po shkoj ato shpi? Far shpije ma gulli? E kum loni tërment e frizer ka qef. Ja, ma gulli, ja, ja, dish dillën e ki pushim. Deri në 5 në aksham këto i kime punu. Po ta ka ona mi këqyr femrat e tjera. Mu po më thu, ma gës po do kësh mirë. Tash po do më bëj mirë e kam terminin. Ma gulli, vish pare dhe me argjuti, s'ka termin, s'ka frizer, kime punu ma gulli. Ha qef unë po heci. Po hec. Të frizer ka. Krytë krytë ngri e kiti, es këtu me punu. Unë zvi, hajde, shkoj atë Ma, frizer. ma, gul- ma gulli, nalo këto e bageri, tash kemi grau. A çfarë bagerën e zimi gro bageret. Dhe më mësu është, asë s'kom ditë, po jam mësu. Dhe plus thojt i kam smoj ha Ma qef. gulli, thaj thash, me dona kam ti prej. S'ka frizer ma gulli mo, dish në dillën. Të frizerkës dillën vi. Po dillën edhe ja ka pushim, sikur na. A janë dillën? Po s'po na. A ne mas pesë, se ma gulli më shme. S'monët ha qef do të me hec, hajde ha qef shkojna. Makbule, hëp graj bagerit, hajde me mu. S'ki më frizer. Po thu, a Po qifi bre u ha qef knaq. ma. A qifi po thu u knaq, hëp tash. Hëp Makbule. Hasan, heqe që të këlicë. Që të qilësin e ki, dhraze Makbule. Që që të qilësin? Që qilësin atje atje? Dhraze Makbule. Eu, halal të kë Makbule. Që ta ja ullë të push Makbule, edhe puna. A qef s'dimi grau. Magule mësuesh, apo thuja me furt? A një mërë se i graj? Po more qysh ja? Hajde Magule. O qef nale. Oj Magule shana bune. O qef nale që me nale, a qef. O qef nale. Që ta oj Magule. Më qysh me nale? Magule nani më shpejt çato çato nani. me Shëme nani, kejt s'e di. Magule shëme. O qef hajde nale. Oj Magule. Oj Magule. O, qef vi. Çato çato oj Me Magule nani. çato. Oj Magule. Oj Magule. Shtëp, shtëp. E dhjeve në to. E prishe. Ka, ka. Qa mi bone bagirit, te. Oj Makbule kryt kam tanu. Ja pas ke vlujt. Ah, Makbule. O si për kur gjajte, veç në kuzhinë kisha lënë, mi lënë. Që, edhe ulën një pa. Ku, ku për mua? Hasan, një shtatë mësë më shpejt. Duket ja prishe Haqifit bagerin. Shumë e dëmbe bagerin, s'ka jetë pa to. Hajde ma mirë se më kushton vëmendje mu ma shumë. Vaj Makbule! Më fal Haqif. Ti ma çelësin këtu. Se vetë dite me prish tash, es një më. Dhe merre çelës. Që çelësin? Që dhe më më thonë? Merre de. Qa me më thonë? Grekerit. A e të leshëm bagerin, qysh mi grekerit? Po aty njëri, kur që shpijës të bje. Zi që ata që po punojnë me ty. Unë dy dhe për veti me ty s'kisha punë. Çelës, Makbule, çelës, 17, 13, 19, bire ma shpejt. E bre Haqif mos e nëre se m'iki terminit e frizerka. O, kuku për mu, qëre ment, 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 ment e tua, o, zot, shta ma durimi, qysh më repeti golin e kite frizerka, mua prishe bagerin. E pse zoti i madh s'm çove. Prime, ha? O, kuku për mu. Hajde Haqif, hajde edhe kam me shku në Pçinë me nejt një o dy ditë. Do me shku në Pçinë, ha? Po. Sa do me nejt? Dy ditë. Rrini off ditë. Pse, Haqif? Shlirau, shlirau mu, shlirau, bile, kryt nuk e kam. E hes po shkoj për Haqif. Pse, Makbule? Se ti qështu ki qef më hek mu e gajle, o më rrene e ban qëllime të këqija, veç me shku në Pçinë të me nejt lirë, s'po shkoj. Makbule jam të punune. Shkoni o ditë veç tani kryt e tem lirshëm, të punoj lirshëm, se ma prishe bagiri. Po, ti me dorë me tjera, si kur mu për të të marrë shumë blete lule, e Xhemalit i blete kerr. Makbule ajo kun spontanisht, o kom di që... Spontanisht po edhe në hec, po shkoj po rri qëto me tyje. Se më ndeshti mua, thurre me Haqifin, e jo me shku të nona jute. E Makbule tash ti e ki llapa llapa se nal gujin hiç. Po dhe më shku me bje Xhemalit tani kerr. E mu dhe lule që të të gjithë shka njerë mi ke bli. Makbule, ato janë konë lule për dashnis, që du shumë. Më thonë ty, nuk du vish për të të martë, ty du 364 ditë tjera. Po, e Xhemalit kerr. Makbule, Haqif nuk po shkoj, që të po rri? rrë, rrë që do vish zonë më sani, na ligujt. Haqif, shumë zhek bre. Po, a, që tash kam tash klimën. Ko ka mirë na me punu, që shtë bërë na gjithë? Që mi bo mërsi bagiri ma prishe, oj, Makbule. Hajde se mirë është. E kenë req. Që me në rejsh, Makbule, s'u në rejsh? Mirë është, Haqif, mirë. Po te ki menën me shku te frizer, ka po s'ke shku. Po dhe për që e zoti i madh të prish bageri. Mu ma lave terminin aja të prit, që të prish bageri. Po thu, kum hin gjyna me ty, ha? Po gjyna dejnë fët. O, gjyna ma të madh mos po, qa. Pa pse tash s'të bën bageri. O, e në rejsh i bagerin, e aty te frizer ka s'ka më të qumë. Unë shkoj vetë për ty. He, zoti i madh në këtë Ramazan, shteni ja menën Makbules në të rënia ditë e ma shumë të nonave. Ta shlirej kryt, në qetësi. Mëre këtë që tha me shku, ka diçka. Hecoj paqët. Hajtë se po shkoj e mërzit për natën. Edhe mas ja prisha bagerin, në t'jetë ftyrë ti. Pa pet e thirë, se lau rahat. Makbule, veç sherri, veç sherri. Po leje, si ki dur ti me nejq bager, po leje. Makbule, e thiri një mjeshtër dhe ma rrës. Prime Haqefa. Po. Ani dhe po shkoj te frizerka. Te frizerka? Makbule, mos ma përmen ma shë frizerkën. Do ma prish Ramazanin. Mos bërtet Haqef, se sot bageri nesër kere. Një me, ku min gjyna me ty, ja? Edhe nona e kish boj iftarin, kish maru punë shki marakte. Shër jam me. Makbule, shkujna për iftar me një kusht. Me një gosht? Me një kusht, Makbule. Nëse rënë të nona jute një ofdit. Ani Haqef. Bravo, Makbule. Ishte kënaqësi të punoja me ty.